Alianca PVD-u dhe Shehib Kamberi vazhdoi fushatën para zgjedhore për zgjedhjet lokale dhe parlamentare të 24 prillit me tubimet në fshatrat Bilash dhe Samolic. Në një tubim mashtor në fshatin Bilash në pranitë të një numrit të madh të qytetarëve, kandidati për këshilltar komunal nga kishata Avdi Zahiri tha që Bilaçi se njëri ndër vendbanimet më të vjetra në rajon në 4 vitet e fundit u lanë në arrest nga pushteti aktual i komunës, i cili nuk bëri asgjë përveç përçarjes së shqiptarëve. Në kohën kur këto suksese, e vetëm pas në zhvillimin e infrastrukturës, duhet të hapin rrugë e zhvillimit ekonomik, si një etapë të re të avancimit të pozitës politike, ekonomike e sociale të shqiptarëve në komunën e Bujanovcit dhe Luginës së Preshevës. Përgjithësi dolën në skenë njerëzit që suksesi i të zotërve nuk u ashëron ignorancën, por u arrit zilin dhe smirën. Frima e përparimit dhe unitetit të cilit e prindte ekipi i suksesit dhe shpresës filloi të goditen nga të gjitha anët, nga njerëzit të përçarjes dhe simbolit të prapambeturisë. Për pasoj, Bilaçi u la më arrest dhe nga atëherë e deri më sot. Më nuk kemi vetëm një ditë tregu, por në treg u shëndrua gjithçka e për çdo ditë dhe për çdo natë. Mirë po, shumica e qytetarëve kanë kuptuar se shpifja nuk është argument, e avancimi në pozitat e individëve të caktuar nuk mund të konsiderohet sukses, as arritje publike, as zhvillim i shoqërisë. Oferta jonë e sinqertë dhe e përzemërt, me moton, dora jonë e pajtimit është e zgjatur, e dera jonë e mirëseardhjes është e hapur, bërë që e vërteta të shkërqej si dielli dhe rrugët e shpresës të ngjallën. Kandidatja për qytetare Melinda Ajeti tha që paponësia dhe mjerimi në komunën e Bujanovcit janë në rritje, por koalicioni PVD-DSH ofron program për fuqizimin e rinisë, gruash dhe bashkëpunimin me diasporën. Kandidati tjetër për qytetar komunal nga kyfshat Kadri Selimi tha që 4 vitet e kaluara për Bilaçin ishin një zhgënjim. 4 vite që lëm pas ishin vite të zhgënjimit të madh kolektiv të shqiptarëve në Luginën e Preshevës, veçmas në komunën e Bujanovcit. Ndërkaq, më së keqi e psoj Bilaçi, me qenë se është vendbanimi me më së shumti nevoja si infrastrukturën, po ashtu edhe nevoja tjera. Prandaj, oferta që po ofron në kuadrin e programit zhvillimor të listës zgjedhore të koalicionit PVD-DSH Shaib Kamberi përfshin çdo kategori të shtresave sociale të popullatës tonë. Për ndryshe, Bilaçi ka një numër të konsiderueshëm biznesmenësh në mërgat. Andaj, me një bashkëpunim të përkushtuar, ofertë sinqertë dhe përpjekje të vazhdueshme, besoj që në fund do të nisë edhe zhvillimi ekonomik, përmes hapjes së bizneseve të reja, përmes partneritetit publiko-privat dhe bashkëpunimit Velindje Mërgat. Në tubimin parazgjedhor në Bilaç fjalën e morën edhe Recep Beqiri, përfaqësuesi i rinisë së fshatit, kandidatja për qytetare Merita Beqiri, si dhe mbargimtari Shaib Ebibi, i cili tha që PVD do të dalë fituese në zgjedhje sepse si parti që gjithnjë ka mbrojtur të drejtat e shqiptarëve, është e njohur në tërë botën. Kandidati për deputet republikan Fatmir Hasani tha që alianca PVD-DSH nuk do të lejojë shpërnguljen dhe përbuzjen e shqiptarëve. 26 vjet veprim PVD-s, edhe atë në tri plane, jo vetëm për zgjedhje lokale. Jemi e vetmja parti që interesohet nivel të regionit edhe nivel gjithë shqiptarve që jetojnë në Serbi. Kemi projekt dhe program shumë serioz. Kemi program i cili do të qoj për para dhe do gjape rezultate për shqiptarët e Luginës së Preshevës, për shqiptarët e tri komunave që janë këtu dhe për gjithë ata që jetojnë në përvendet tjera. Kryetari u dëshës në Bujanovc Adem Hasani duke ftuar qytetarët të votojnë numrin 4 për zgjedhjet lokale dhe numrin 18 për zgjedhjet parlamentare, sa që koalicioni PVD-DSH ka formacionin më të mirë politik. Të nderuar pjesëmarrës, të dielën, të dilni në mënyrë sa më të fuqishme, në mënyrë sa më masovike, të shenoni te numri 4, sepse aty është shpëtimi, sepse aty është shpëtimi, toka mbetet këtu, ndërsa populli, nëse nuk është
nuk na bëjmë punë. Populli duhet këtu të jetë dhe ta gëzoj këtë tokë sepse nuk kemi vend tjetër, sepse këto janë trojet tona, kjo janë vendlindja jonë. Kështu që në mënyrë sa më të fuqishme, ta mbështetni të dielën listën me numrin 4, se ati keni një përbërje apo një formacion shumë të fort që do t'ja mbroj interesin tuaj në ansamblen komunale. Por kemi edhe një list ku garojmë për zgjedhjet parlamentare. Në atë list kemi një kandidat, kandidati Fatmir Hasani. Je, është bërë praktike, po thëjmë se nuk jemi njerës që qojmë bedel, sepse bedel në haqë qohet për njerin e vdekur apo njerin e sëmur. Ki popull as nuk ka vdekur, as nuk është i sëmur. Ki popull duhet të ketë kandidatin e vetë. Shaib Kamberi, bartës i lisës për vëdovë dëshë dhe kandidat për kryetar të komunës e Bojanosit, akuzoi pushtetin lokal të Bojanosit për mas mbajtjen e premtimeve nga viti 2018 e për fshatin Vilaq, theksoi premtimin për fushën sportive. 2018-ën, projekti më kapital që ju është premtuar Bilaqit, është fusha e sportit, edhe ajo vogël, jo e madhe. I pyeta rrugës ku është e fushë, s'është askund, sepse nuk e kanë mbajtur atë premtim, sepse nuk kanë mbajtur jo vetëm premtimet e dhëna në Bilaq, por nuk kanë mbajtur asnjë premtim që është dhënë në Bojanovc, në Trnovc, në gjitha vendbanimet e tjera. Nuk është mbajtur premtimi për dhimi vende pune, nuk është mbajtur premtimi për të hapjen e fabrikës në Dobrosin. I vetëmi premtim që është mbajtur është ai për qarjes shqiptarve. Prandaj, vizioni qytetar të çdo individ duhet ketë përgjegjësinë që të pyeten ata njerëz, të pyeten ata pushtetarë tanë që kanë qeverisur me fatin tonë për 4 vitet e shkuara. Ku janë premtimet e 2012-ës? Leni tash këto trejat. Tregoni ku i keni ato. Leti tregojnë ato ku i kanë realizuar. Realizimi nuk është askund dhe s'kanë me çka të krenohet. E vetëmja krenari që i kanë betur është për përjashtimin e shqiptarve nga puna, për përçarjen e shqiptarve, për nënshtrimin ndaj partnerve të koalicionit, për shitjen e shtëpisë shëndetit dhe për shumë e shumë dështime të tjera. Prandaj, 24 prilli është dita në të cilën shqiptarët e Bojanosit duhet të thënë fjallën e vetë, duhet të thënë fjallën e fundit të datës 24 të mujit 4 duke rrethuar numrin 4, duke rrethuar një kosisht edhe numrin 18 për zgjedhjet parlamentare. Çdo popullat, çdo popull lufton, luftën kryesore e bën që të ketë kuadrat e veta për punët e caktuara, që të ketë kuadrat e veta në radhë parë në politikë. Dhe prandaj, PVD-ja është ajo që ka marrë bashkë me UDSH-n përgjegjësinë që ne të kemi përfaqësuesin tonë edhe në Parlamentin Republikan. Prandaj, kjo thotë se alianca PVD-UDSH është ekip që luan vetëm në La Liga, luan edhe në Champions League. Pas fshatit Bilaq, alianca PVD-UDSH vazhdoi fushatën në fshatin Samolic. Në këtë vend, u tha që Samolica gjithnjë ka votuar më të mirët dhe në këtë zgjedhje do të votojë për Shaib Kamberin që të realizojë projektet e mbetura në gjysmë të pushtetit aktual. Kandidati për qytetar komunal Gafur Fazliu tha që në fshatin Samolic është punuar shumë pak dhe projektet e realizuar i qujti gjysmak. Për 4 vite e Ravazi në periudhën e kaluam në fshatin tuan, mos të themi pak, shumë pak është punu në infrastrukturë dhe në bujtësi. Puna kishe e cilja na ka mungu të na që 4 vite me radhë është mos përfilja e kërkesave tonave për ujësielësin i cili 4 vite me radhë, rjeti kryesor, rjeti primar është i lishumë, kurse rjeti sekundar na mungonë. Me ardhjen tonë në pushtet, gjëja më e parë që do të bëhet, do të jetë angazhimi im dhe i qeverisë së ardhme
për ujësjellësin që të banorët e fshatit tonë të kemi ujë të pishëm. Neve nuk është e vetëm gjë që na mungon vetëm ujë i pishëm, po kemi edhe objektin shkolluar në gjendje shumë të palakmueshme, e sidomos pjesa e jashtme e objektit është e tmerrshme. Kështu që në të ardhmen besoj me angazhimin maksimal të qeverisës së ardhme do të rregullohet edhe fasadimi i shkollës që është primore për nxënësit tonë. Një gjë që është e shëndetshme, edhe profitabile do të jetë edhe iniciativa e grumbullimit të mbeturinave që do të jetë në projektin ton ku besojmë se e meritojmë fshati jon dhe bilaci që në të armën të kemi një ambient të pastër në fshatin që nga komunalia të vinë të grumbullojnë mbeturinat, sepse gjithkund kemi depo të egra mbeturinash, ku besoj se në këtë rast do të hapen edhe vendat të reja të punës. Kryetari në ndegës së PVD-s në Sabolis në Dem Recepi ftoi bashkëtarët e tij të votojnë numri 4 për zgjedhjet lokale për të thënë stop mashtrimeve të pushtetit aktual që ka qeverisur komunën për 4 vite. Fjalën e mori edhe kryetari i UDSH-s në Banas Ademasani, si dhe kandidati për deputet në Kuvendin e Serbisë Fatmir Hasani. Është formuar që ta largojmë një pushtet i cili nuk ka punuar në interes shqiptarëve. Ki pushtet duhet edhe të dënohet nga populli, ai do të dënohet me 24 prill, ku zbashku do të votojmë numrin 4 për prosperitetin ton, zbashku do të votojmë numrin 18 për përfaqësuesin ton në Parlamentin Republikan, ku do të mbrohet interesi shqiptarëve, ku do të mbrohen të drejtat e pakicës shqiptare, ku do të avancohen të drejtat e pakicës shqiptare dhe do të ndihmohet pushteti lokal në gjitha planet, edhe për zhvillim ekonomik, edhe për arsim, kulturë dhe në të gjitha fushat. Shaib Kamberi, bartës i listës PVD-UDSH, akuzoi rënd pushtetin aktual se kanë filluar me blerjen e votave në lagjen e Romëve në Banac. Kjo politikë që blen vota me para të komunës duhet të ndërpritet me votën e qytetarit me 24 prill, tha Kamberi. Për dallim nga ata tjerët, të cilët mbrëm në këtë vend kanë dash të manipulojnë dhe të shesin mjegull dhe të shesin tym, se në Samolici pas kanë realizu 22 projekte. Pse s'është realizu kjo shkollë pra? Pse Samolica s'ka ujë? Nëse s'ka ujë për gjithë banorët e Samolicës, mund të ketë për një pjesë të saj. Por jo, ju jeni të dënuar nga një pushtet njëri shqiptar, vetëm e vetëm se nuk jo a keni dhënë votën 2019. Dhe do të dënoni edhe më mizurisht tash, me 24 prill. Do të dënoni me votën e merituar, me mohimin e votës, me dhënjën e votës kandidatit më të mirë të mund shumë, që mund të ketë kive në banim nga Fërfazliut. Ju nuk keni nevojë të shikoni më larg. Ju mjafton të shikoni gafurin, të jepni përkrahjen tuaj atij, që ai në emër të juaj, në emër të këtij vendbanimi, në kuvendin komunal, në administratën e re, në qeverisjen e re, të angazhohet për këtë vendbanim. Duke votuar gafurin, ju keni votuar Samolicën, keni votuar Bojanovcin, keni votuar shqiptarët. U përmendën se cilat janë projektet prioritare për Samolicën. Përmendën di përfaqësues të Samolicës, edhe kandidati për kryetar, edhe kryetari i nëndegës tonë. Dhe ato që kandidat e tanë nga një vendbanim e thojnë dhe e përcaktojnë, ajo është legjë për ne, ajo do të realizohet. Prandaj, në këto zgjedhje duhet të jepet vota të tjerëve, sepse ata që tentuan me mashtrime ta marrin votën, dhe që arritën pjesërisht të mashtrojnë një popullat, sot duhet të dënohen me votën tuaj.
jo më tepër. E kanë mëse të qartë këtë. E kanë mëse të qartë dhe friga nga humbja e privilegjeve po shkakton të merë. Po shkakton të merë të atim. Sa që tash në rrugën duke ardhur prej Bilaçit për këtu, morëm me informacionet të dokumentuara me fotografi se ka filluar në Bojanoc një fushat e pist, një fushat e ndyt, e nënçmimit të dignitetit të njeriut, fushata e blerjes së votave. Mjerisht, në epiqendër të kësaj fushate, është lagja më e varfër në Bojanoc, lagja e rënve të shtëpia shëndetit. Nuk duhet të shfrytëzohet situata e rënde njerëzve që për 20 euro t'ja blej voton. Kjo duhet të transmetonit e të tjera që nuk janë këtu. Nuk guxon vota të shitet. Jepja një votën kujtë të doni, por jepja një votën si pas bindjeve tuaja, jo për 10 e për 20 euro. Prandaj është e rëndësishme. Është e rëndësishme që votat shqiptare të grumbullohen dhe të jepen te numri 4 për shqiptarët. Alianca PVD-DSHP Kamberi do të vazhdojë të mërkurën fushatën parazgjedhore me tubimin në terras në ora 19 tek stadiumi i fshatit, ndërsa të njëjtën në ora 18 do të mbajë konventën për mbyllëse në sheshin e qytetit në Bojanoc.